Po është natyrshme që lidhja demokratike e Kosovës të jetë fitues i hisës, duke pasur parasysh që vetëvendosja në diskusin e saj pothuajse i ka përjashtuar të gjitha partneritetet me partitë e tjera. Dhe deklarimi i PDK-s dhe i AK-s që nëse si në variant do t'jenë në opozit, e kanë, si me thënë, e kanë vënë LDK-n në pozicion shumë më të favorshëm negocius. Është natyrshme, ne kemi pa parti që me 5%, me 8%, me 10% e kanë pas kryeministrin. Është natyrshme që LDK-ja të shkojë në negociata deri në pikën ku mund të kërkoj edhe më shumë se kaq, sepse demografia politike ja i lejon atë. Ajo çka më bën përshtypje deri tash është që kjo vonesë, ky ngadalësim për marrëveshje është vetëm dështa duket të jetë sikur një ngrohje se si do të duket edhe qeverisja ashme, por shihet që kanë mos pajtime esenciale. Kur vjen puna te presidenti, këtu shihet qartë. Ma shumë mungesë besimi, sa mos pajtimi. Mungesë besimi, mos pajtimi, konceptualisht, ideologikisht dhe gjithë shka e kanë thënë, dhe ta kënë shumë të vështirë që atë që e kanë pështy ta lëpin sëtë, por te presidenti shihet qartë që LDK-ja është më me përvoj, e shë situatën më afat gjate, sepse së pari me qëndrimin e saj, këtu më duket se fshihet e dëshira për futjen e Serbskës, listës Serbe, sepse prezidenti edhe pa votat e listës Serbe do tjetë shumë i vështirë që të ketë një marveshjen në parim, edhe me Serbët nuk i kanë numrat, dhe pas kësaj fshihet edhe mos dëshira LDK-s për ndonjë mocion shkarkimi, apo diçka për prezidentin, që do të qënte vendin në zgjedhje. Pra arsyja pse LDK-ja është këmbull të prezidenti, nuk është të dëshira që dikën nga partia tyre të ndoshtë të bëj prezident, por është më shumë që të arruaj këtë rezultat që e ka dhe me këtë rezultat që e ka të kryoj sa ma shumë, si të themi, vite qeverisje, sepse dyshën që një mos marveshje me vetëvendosin po ashtu do të dëmtante, duke pasur parasysh që shkuan për para me kandidatën Vjosa Osmani dhe së dajo nuk shijet askund, një mos marveshje me vetëvendosin që do të shohim edhe nesër se ku mbetet, do të dëmtën të LDK-n ndoshta në aspektin elektoral dhe do të humte apo do të heqte atë nga oferta për një ndryshim edhe brenda vetës, por edhe kontribut në udhëheqjen e vendit.